Ladies and gentlemen, përshëndetje dhe mirë se erdhët tek emisioni pozitiv. Mirëmëngjes të gjithëve. Jam Juli, jemi këtu me Donaldin dhe me Qatipin. Si keni kaluar çuna? Shkëlqyshëm. Dreamon. Jepi, Dreamon. Si keni kaluar çuna? Mirë. Si ju kam? Përgjithsisht mirë. Çdo gjë mirë? Çdo gjë për bukurinë? Çka ka ndodhur? Ka rënë shi sot? Po bie. Binte sikur erdhe Qatip, se kur erdhi nuk binte. Jo, jo. Gati. Filloi shi, dhan gjithmonë ditë me shi. Si ka mundësi Qatip sa herë që vjen ti bie shi? Pse të shkreh një re zez vërdall? Do bie shi sa herë që del Qatipi vërdall. Çfarë ka ndodhur? Je negativ? Që zbeson tek emisioni pozitiv? Jo, më jo, se s'është. Si është ideja? Ideja është që ky është fati im, ndonjëherë më bin ditë me shira, s'kam ndonjëherë ditë me diell, kështu që Donaldi mendon që fati njeriu e krijon. Po unë mendoj që nga zgjimi herët në mëngjes që Qatipi akumulon shumë mendime negative. Dhe shiu e lak, do më thënë që t'ja pastroj ato mendimet. La vash, natyror. Pa të shiu e për një pun, ajde. E bëri. Anyway, do filloj me temën e ditë të ditë sot, që qarë është një loj life hacku që është aq efektiv sa që je i shokuar që njerëzit nuk e dinë. Një life hack. E di çfarë është life hack, Donat? Përgjithsisht ato gjëra. Po, e di. Një gjë që është aq e thjeshtë, aq normale, kështu sa që thua ti, bo, si se diam këtë para 100 vjetësh të më shpëtonte jetën më mirë. Për Zotin kam zbulu një që s'm besohet. E keni dhënë Check Kitchen? Që është me ato dy dhëmca? Okej. Okay. Ditën e parë, edhe gozhëm këtu te dhëmca. Edhe ngul shumë më mirë. Po, ashtu bëhet. Jo, unë s'e disha. Si e bëj ti? Jo, e marrë kështu, edhe pau. Na e ke gishtat kështu ti sigurisht. Pra ne e kam të gishtin. Sigur të kanë rahur në kofi. Anyway, kjo është tema sot. Me kusht të dojtë të kontribuaj në mesaje. Jemi tek Aventurat TV. Emisioni pozitiv nga hëna në të premte. Në orën 8-10 sot është e premte me Sadiun. Data 22 dhjetor, 8:04 edhe 35 minuta. Hidhemi tek koha është 10 gradë Celsius jashtë. Bie shi. Do vej deri në, do rri 10, do vej deri në 12, pastaj nga diku nga dreka, nga ora 2. Nga do bjerë deri në 5 grad. Nga nesër tutje kemi diell dhe vetëm diell, pak a shumë diell, domethënë do vej deri 15 grad, po do jetë pak më ftohtë diku te 6 grad, do jetë diell deri të premten tjetër që vjen. Deri në të premten tjetër. Po shih që është oplevitosëm. Po prit një moment, nëse deri të premten tjetër bie që shtu unë diell që bie fund vit, diell shi vetëm. Jo, nuk e di, deri të premten është diell, pastaj nuk e dim se çka ka. Ne kanë lënë surprizë, është elementi surprizë. I kam parashikimin motit sepse në fund fundit po e parashikojnë, e kupton? Mhm. Kështu që nëse në Borç do jetë diell nga sot deri atëherë, do jetë mesatarisht 13 me 6 gradë, pak a shumë. 13 ditën 6 natën. Në për plazh. Vetëm diell. Në Bilisht vetëm sot nuk do ketë diell, do ketë re, është 7-1, pastaj nga nesër rrotutje do jetë 9-3, 9-4, 12-4, 11-4, diku te -2 deri te -4 do jetë, por të paktën do jetë diell, si është diell me -4. Nuk i ndajmë ne. Në dhe minus, s'kemi qëllim. Sot në Bajram Curri do bjerë bor, është 7-1, nesër 8-1, pastaj do jetë diell deri të premtere në tjetër që do dalin vetëm re. Do ketë diell, do jetë 8-1, 8-2, 9-3, do jetë plus. Në Bajram Curri vetëm sot do jetë 7-1, edhe thonë që do bjerë. Mirëmbrëma thonë nga Sydney, Australisë. Mirëmbrëma, përshëndetje. Përshëndesim Sydney në Australisë. Ne jemi përmëngjes, këtu jemi zgjuar sy poç, që i thonë. Edhe njerëzit na shikojnë në dark në Australi. It's a nice evening show, we can tell. Yeah. Anyway, hidhemi në motin e, okay, në Stockholm 1 grad me 0, nesër -1 me -8, po ne do vemi në Stockholm, ne do vemi në Londër. London? Po, në Londër. Atë ku shukaj, pjesë më mirë që ta... 11:09 në Londër. Por do këtë shumë erë, thot. Do fry erë, do bëj namin. Kur flasim erë me 29 km në orë era. Po, edhe... Do bëj tsunami? Do bëj namin, po tsunami nuk e di. 11:10, do jetë më ngrot në... Të pak të natën në Londër, se sa këtu në Shqipëri, se sa të gjitha vëndet. Po, nuk e di janë këtë që në Londër do bëndë kaq që ngrot, po ja që gjetëm sot që në Londër. Bëka. Po mirë. Vetëm që do ketë kokrë dielli, fare. Po mjegull, ke pjesë më të mirë. Ja, lagje nga rrymatoqianike, jo detare. Që do të them? Që ndikojnë edhe rrymatoqianike ndikojnë shumë. Terës, do të thuash. Rrymat e ngrota, oqeanike. Po terës të oqeanike të ujit ka ndikim në temperaturën e vendit ku ndodhesh. E kuptova. Anyway, me qënë se data sot është 22 dhjetor, ka ndodhë në gjë interesante, mos kemi në i lajë e 22 dhjetor e në. Dje ka ndodhë në gjë interesante. Qa kishtë ndodhë? Dje kishtë e fituar apelin Superliga,
Domethënë jo Superliga e Shqipërisë, as Superliga e Turqisë, as Superliga e Kosovës, por Superliga Europiane. Europiane. E cila është krijuar rreth 2 vite më parë. Ajo me shtetet, ha? Jo me shtetet, me klubet. Në klubet si që do bënin, Real, Barcelona, që do bënin një këshumë vete si NBA. Si Champions Liga. Dhe kështë situar gjyqin dhe më. Se i hodhën gjyq? E kështë apeluar dhe e kështë tituar. E kështë edhur UEFA me FIFA në gjyq. Normal, e kështë marë të drejten për të ta zhvilluar. Ta shenë në pritje të ekipeve. Do me thënë, si pas bëtë kuptimi ti, ma i më abeti është që këta do luajnë në një ligë më vete dhe s'do luajnë më me Italinë, Francën, njërën tjetërën, e këtë, nuk i pranë më UEFA. Këta do luajnë një lojë si UEFA, por do luajnë dhe atë. Identik pak a shumë si do bëtë UEFA, po do ikin nga UEFA, këtë sezon, si që ikin... Shumë të qipo, sëpse nga kësa për së të shumë më madhe. Në futbol e kanë bërë monopole, ata po më të qikosht në box, për shumë, që çdo lloj kshu ka të sajën, e këto, ne kemi këto rregulla thotë, mase kemi me 1 minutë gjysmë, tjetri bën me 2 minuta dhe ti je kampion, ja sa disipline, po në atë si thon atë grup, domethënë ti je kampioni UEFA-s, UEFA Champions League thotë. Do ta kenë. Mund të jetë tjetër ajo Champions League whatever. Ndryshe nga Champions, për shembull, që do ketë 36 skuadra, këta do jenë 64, të ndarë në 3 kategori. Domethënë do iki kategoria blu, gold edhe premium. Si ishte, jo premium, Platinum. Ishte Star. Star. Do të luajnë diku rreth 17 ekipe në Mosgaboja. Nuk e din. Ambasë mund të luajnë 64 ekipe në një kategori. Po këta 64 nuk do luajnë më me shtetin e tyre, nuk do luajnë më me UEFA-n, domethënë. S'do vendot më në Champions League në njërën në tjetër. Nuk e di si mund. Normal, sepse kanë ikur gaja. Mund ta vendosin edhe të kenë bashkëpunim, se tash s'kan gaja mban UEFA dhe ikin gjithë ato të ardhura. Anyway, në pjesën e tretë do kemi të ftuar dy lojtarë të një skuadre shqiptare që luan në Anglia dhe mund të flasim ata çik më shumë për atë pjesën e futbollit, si do të flasim edhe për disa gjëra tjera, do bëjmë edhe një quiz atyre, ata nuk e presin quizin, por ne dua bëjmë. Kurse kjo është në pjesën e tretë, meqenëse sa thash. Kurse në pjesën e dytë do flasim për të ardhurat pasive, pra si të marrësh lek pa punuar. Jo pa punuar, duke punuar në fillim edhe pastaj ulesh edhe rrjedh edhe për të ardhurat. Pyetja ime është kështu. Duke qenë se dje ishim duke diskutuar për solsticin dimëror. Jo, ishte sot, po. Po, supozat jetë sot, nata më e gjatë. Nata më e gjatë në Shqipëri për nga vitit. Apo ishte dje, dhe u këdi sot nata më e gjatë është. Po, sot është data 22, sonte. Sot. Ok, fillon sot dhe mbaron nesër. Po. Kështu së pasohet, ok. Po, data 22, po. Atëherë do thoshte data 21 që ta fëtëm. Do lodhe një sot, pas taj do filloj gjatë e dita. Sot është nata më e gjatë, do më zënë ne që zgjohemi në 6. Këta nuk zgjohen 6, vetëm ma kanë hedhë mua. Në zgjohemi 6.5. Ja, unë 7 e kam këshu. Zgjohesh në 7? Po zjo. Si e kap 8 në tuti? Si vjen orën 8 tuti kur zgjohesh 7, ma një sekundë më dhe. Si vjen? Në autobus. Apo një sekund. Ngrihesh, bësh gati, lajesh, shihesh, futesh në autobus edhe pastaj zgjohesh në 7. Po, ashtu, a, bravo, ja, si ishe në ojë për fjallë. Zgjohesh në 7, vërtet? Po. Ti në qërë zgjohesh? Unë duke qenë se jam shumë afër. Ka patur raste më qënë 8.5. Po, të fundit po qënë në orën 7.25. Në... Dhe po bëm gati avash. Në Bergamo po frinë në Erefort, po dhe në Londër frinë të Erefort, bëhej nami. U frinë në Erefort. Në 1991, një vit më i madh se mua, ka lindur si sot Da Baby. Da Baby është një reper, një kështu. Ku diu, kush i njohu, diu që ka lindë në klip. Po, jo, e ti pse se është një meme, vetëm nga ajo njifet. Ky si reper nuk është ka një emër shumë të njohur që të themi. Smerret, Da Baby, ka vënë emrin Da Baby, është rritur djali, ka vënë Da Baby. Mase mund të ketë qenë kalamaj 10 në atë familje, ne thoshim, gjithmonë Da Baby, harruan të vinin emër, se s'kishte emër, harruan me gjithë emrat. Kishte edhe Da Little Baby, Da Baby, ngeli ky Da Baby. Me numër, ti vesh emër kalamon me numër. Katarzyna Duda, që është një violiniste nga Varshava e Polonisë, ka lindur si sot në 1973. Tha se mos je Duda futbollisti, e kupton, e thash, nice. E kupton, Ted Cruz, që është ai politikani i ai politikani i urryer, po e keni parasysh, ai që thoshte do ngrem murin, do bëjmë këtë, do bëjmë atë, e kupton, ka lindur në Alberta të Kanadas, po është politikan amerikan. Ted Cruz, edhe nga memet ka lindur, njëri shumë i keq ai tipi atje, edhe i keq për ata që besojnë në këtë lloj politike. Një menaxher futbolli që quhet Dan Petrescu ka lindur 1967, shumë i njohur nga Rumania, ky ka lindur në Bukuresht të Rumanisë, meqense kemi këta që kanë lindur. Petrescu andaj mbaroi, no? Po, Petrescu. Petrescu. Është ai, Dan Petrescu. Një aktor, Ralph Fiennes, që ka luajtur te Schindler's List ose The English Patient, ka lindur në Ipswich të Suffolkut. Ipswich që ka një stem të bukur për ata që shikojnë futboll. Po. Për ne që nuk shikojnë futboll, po luajnë Football Manager, prap stem. Jo, prap, jemi fansa.
Je fan si futbol të nga larkë, se për të parë futbol të rëdite nuk është se... Jo, aq i zjatë, jo, aq i zjatë. Anyway, ky tipi i producentit edhe këngëtari dhe whatever gjitha këto i Bee Gees, që quhet Robin Gibb, ka lindur si sot, në Douglas të Isle of Man. Isle of Man është një ishull ndërmjet të anglisë dhe qik më këtej në mes të detit diku. Mm-hmm. Isle of Man është, janë një tre ata, është Gwinsley, që është ajo tjetra. Ky tjetri Morris Gibb prap ka lindur si sot në 1929. Mm-hmm. Njëri të dy lindën në 29, domethënë. Edhe Morris Gibb, edhe Robin Gibb, oh, që kanë binjakën. Okej, i bëhet një binjak. Sa vjen si kanë lindur si sot edhe me emrin Gibb të dy. Gibb, njëri ka lindur, njëri ka vdekur 2003, njëri në 2012, pra ky rroi 9 vjet më shumë. Edhe muhabet e vdekjes këtë. Diçka ndodhi. Hm? Takova njërin. Të ca vjeqe, thash si, thash miru, o, presim dhe desim, thaj, këpëton. Po, sa gjë pozitive është. Në kënaqe, thash, që dhe darkë, në kënaqe, më hambet, po në gjë tjetër, i thash, ja, thash, më punon kurrizi, së punon këmët, së punon kjo, së punon ajo, si kur kishtë vajtë mekaniku, jo, si kur. Nuk jam doktor, i thash, po, s'ka fa ishkejta, se është moshëmave. Dhe kuptosh, sa kur të vishë moshën time, kur vishë moshën tënde, i thash, ua, të zingjisht, të ca vjeqe, bravo, halal i qoftë. Anyway, vazhdojmë me gjiron ton për njerëzit që kanë lindur edhe kanë vdekur, nga këta që janë të njohur të paktën, sepse ata që janë të njohur nuk kemi çfarë të bëjmë, domethënë janë. Për shembull një inxhinier që ka shpikur atë Colossus, Tommy Flowers, ka lindur 1905, por këta nuk i njohim ne, ose ai që ka marrë Nobelin e 67-s për biofizikën, është Haldan Kefer Hartline. Hartline, po, ka lindur në Bloomsburg të Pensilvanisë. Pse kanë lindur gjithë në Amerikë ta? Pse s'ka lindur njëri në Tepelen për shembull? Nga këta. Si ka mundësi që këta bëjnë gjithë politikanë njërën tjetër në paparë, kurse këta i lenin të pelenë, bëjnë Mali Pashi të pelenë. Mali Pashi të pelenë. Bëjnë Pashi të pelenë. Një kompozitor italian, Giacomo Puccini, ka lindur në Luca të Toskanës. Luca është qik më tutje se Pisa. Po, Frank, tha se qaj, kësa jo, është taj tjetëri, është kuj Frankin, e më thonë njerëzit pëse... që s'ke vajt në Gramsh. Vajt a vjet në Gramsh, unë kam vajt disa vënë. Në Grabov të Gramsh. Në Grabov të... I didn't grab my attention. Edhe Diokletiani, që është një perandor romak, ka lindur në 222-in, diko 222-225, nuk e din fix, dhe ka vdek në 311 me 312, në prap nuk e din fix, por datën ja din. Ka lindur si sot, 22 djetor. Si mund mos të dish vitin, ti është 3 vjet më shumë, 3 vjet më pak, po i di datën. Si kam të ndërkohë që datat kanë ndryshuar, themi të vërtetën, e thonë në kanë lëvizur datat që njëherë në kohë si njëshin atëherë me atë me kalendarin gregorian, me kalendarin julian, për keni parasysh me 10 muaj, me 12 muaj, me këtë 14 ditë kalendarin e ri dhe të vjetër, qofse i mani mend këto gjëra. Hm, i mani mend? Domethënë që thua data 1 po është 14 Alla Turka, po ke parasysh? Alla Turka, Alla Franga. Po Alla Turka, Alla Franga janë 13 vjet, 13 ditë diferenca. Ajo është diferenca ndërmjet ndërmjet asaj që u thashë, këto ndërmjet të vjetrit dhe të riut. Ai është kalendari gregoriani dhe juliani. Alla Turka për shembull, me sa kam informacion, ecën në bazë të Hënës. Jo, jo. Po. Jo. Po... Është njëti kalendar po me 13 vjet diferencë. Po jo të. 13 vite? Po jo të. Po është vërtet? Okej. Okay. Në, jo, është ashtu. Kurse ky tjetri është Alla janë këta të Alla Gjergjanci. Jo, janë këta të Arabis që i kanë me atë. Kurse ky është thjesht i vjetri. Po. Në 2020-ën, në historinë tonë, se nga lënë histori Lionel Messi i kaloi rekordin Pelés dhe bëri 644 gola. Po. Kur fitoi 3-0 ndaj Real Valladolidit. Po. Pelés e numëroi golat Pelésin. 623 gola për Santosin. Nga 56 okay. Me 74. Bam. Kush e numëroi? Ata që manin statistikat. Po pa dorë statistika në kod Peles. Simon në 60-tan bëshin motrorit. Dhe? Bëshin dhe shumë motror. Do më bëj nami atëherë. Atëherë s'kish offside do kish statistika. Në 2018 në bëj një tsunami i madh në Indonezi, në Krakatoa, edhe u hodhë në detra atje. Në 2018. Edhe pëllëciti dhe ai vulkan i madh njërë tjetër që rande, doli tsunami, u bën shumë gjërat ndryshme. Edhe ne se ngelin historia jo. Gjeja, po ne nuk i shikojmë shumë ato, ne marrëm vetëm që shëndodhi në Francë për shumë, në Francë, në Gjermani, kurse ande si kurse në bia jo. Gjuna, që televizionet përgjithsi nuk i zënë në gojë këto gjëra. Anyway, Zidane në 98-ën fitoj Ballon d'Or, si që dini, pa. Edhe ja kaloj...
kujt ja kaloi? Kylian Mbappes. Jo, ja kaloi në vend, në vend të tretë që Ronaldo, po në vend dit, Ronaldo fenomen. Në vend të dytë që Messi. Davor Šuker. Oh, sa Šuker. Sa lart. Po po po. Šuker. Šuker. Sugar. Edhe kur bë print këy i thonë Sugar Dada. Dada. Në 1997 si sot MTV a hoqi atë këngën e Prodigy's. Kishte një këngë Smack My Bitch Up, ke parasysh. Prodigy's Smack My Bitch Up. Do ta tregojmë Donaldit. Do ta tregojmë pastaj të pataksesh. Pas e hoqi fare në MTV. Edhe thanë. Do të ndaj tu besa paska ne shora koma. Jo, është një orë ose. Është ikonike ajo. Është ikonike. Çu sa kare. Ja, mas. Na jetë se të tregoj mas. Se shkon njeri këtu. Jo, kam... Të kap copyright. E kam të ullur azarat. Në 94-ën Berlusconi dha dorëheqjen si kryeministër. Pa. E vajti u bë prap kryeministër, duket apo jo? Ve, u kryeministër, president, qa s'bëte? Bëhesha se s'bëte, ma. Do bëhem president. 1989-ën, Rumania, pas 23 vjetë diktatur, 23. Po ne... Me të futur, përse e këshim të shtëveze. Hodhen komunistin Nikola Ceaușescu. Ceaușescu. Do prisni deri nesër pas nesër që themi dhe e vranë, përfundimisht, se ata e pushkatuan. Ishin ndryshe. Me di që e qaploan. Qaploan e qaploan. E zonë me dy makina, e këshin lirë. Jo, e vranë e pushkatuan me gjithë gruan, ati e vunte muri edhe e pushkatuan. I bën një gjyq shpejt e shpejt, e bam. Edhe i ranë, po. He. Po e ke parat videon që doli ai dhe fliste edhe këta na poshtë njëri tjetrin e këton. Ja. Kërcitën ja dy pistoleta atje edhe se që thoshte ajo gra pushote i tha gruas. Helena Ceaușescu. Po po. Edhe ky fliste në popull edhe populli filloi, ky ishte uri njëri tjetrin filloi mos të binde, këto si tremë më plumit të se një popull me 10000 veta mund ta mbash me 100 polic. E kupton, për shkakun shikon në stadium, sa polica ka stadiumi? 80000 veta ata, sa polica ka? 3-4. 100, 200. Po, 3-4. 3-4. Janë aty në dera ato 3-4 policë. Edhe kontrolën e bëjnë shumë. Në New Jersey, si sot, në 1988, dy hajdut u veshën me uniforma policie dhe vodhe një këshu, një makinë nga ato të bankave. 3 milion dolar brënda. 3 milion dolar? 3 milion dolar kjo. Interesant. Tjo amore, po. Ai këngëtari Motley Crue, pësoj overdose nga heroina një 1987-ën. Dajnë kemi më Motley Crue si që me ato shkronjen. Edhe vajti numër 1 kënga Like a Virgin nga Madonna në 1984-ën. 1984-ën ajo tipja ishte VIP whatever, sot akoma vazhdon të jetë VIP, very old person. Ja, vërtet ajo. Edhe si sot Mubarak, që ka qenë presidenti i Egjiptit, u takua me presidentin palestinian që Mubarak? Ja Yasser Arafati. Mubarak? Takua Arafatin sigur ka në atë palestinë së dium. Po jo, mos ka mundësi Arafati do të bëjë. Se kishe Mubarak? Mubarak. Do t'ja di Arafati. Çka ka Barack Obama? Mubarak, jo Barack. Po tani Barack nga Barack Obama, besoj se Barack çaj që nga Kenya. Barack Obama, po. Edhe kishte babai nga Kenya. Vajti babai student. La mama ne ti amerikane, 7 zanë edhe u kthyaj në Kenya, më duket. Kurse Baraku ngeli aty, po e rriti gjysha. Edhe po edhe emri Barak është sipas këtyre se më duket se nga turqishtja, në turqisht ose të paktën në turqishtën lasht Barak Bajrak i thon flamurit. Po Bajrak i gjallë, çka qendë ajo poezia shqiptare, po keni përsosur në klasë 5-6? Po keni mësuar poezi? Po më jo, s'më më thon drejta. Anyway, domethënë më duket se thon flamurin, kështu që Barak Obama është emri flamur. Flamuri. Flagu. Në anglisht flagu. Si thon kur flamurit? Ha? Si emër? Është emër shumë i vjetër. Muli apo? Po, muli. Lame. Muli. Muli Bamjes. Tjetri president në Amerikë. Presidentin në Amerikë Muli Bamjes. Ai, mare, i ku viza për në Amerikë, atoje. O muli, e kam pas shok muli të qasë. Muli Bamjes, ladies and gentlemen. Wow, dhe zdo kalem do të më në rrugë Elbasanit dhe kanë në ambasadën atë jate. Apo punë e malë, tani. Në 1978-ën, Kenny Jones bë drameri i ri i The Who, atje që i ku më të poshtë The Who pasaj, sepse drameri vjetër që Keith Moon, që është një nga tre dramerat më të mirë në botë, okay, në tërë botën për gjithë kohën. Anyway, gjë pjesa tjetër është
është teoria mbudalli që në 65 ka lindur bë filmi Doktor Zhivago, pa keni parasysh filmin e vjetër, edhe ndodhen shumë gjëra të tjera të cilat për shembull Churchill i vajti në Washington edhe ca gjëra të tjera që kanë bënë me këtë me historinë. Ne sidoqoftë do hidhem te ditët e sotme që do dim se ç'të festojmë. Ha një herë. Kur e ka ditën e Muli Bamjes? Sigurisht para ca ditëve. Sot është vërtet? Po, më sigurisht për mendim para ca ditëve. Sot është dita e matematikës. Ba. Mos qaj. Jo, jo. Don't you cry. Jo, a mund të them diçka? Kërkoj ndjes për gjithë profesorë, mësues matematike që nuk e ka lidh dot këtë GD. Që nuk mësoj sot 7-6. Jo, kërkoj ndjesë. Jo. Muli Bamjes ka lindur në 4 gusht të 61-shit. 62 vjeç Muli Bamjes, bravo. Muli Bamjes. Fix. Trumpi ka festovi këtë ditë ai prandaj. Nuk e di, ama se u martua. Trumpi ka lindur në 14 qershor, kurse Joe Biden 29 orë edhe Michelle Obama 17 janar. Dhe kujtojmë, të 64, s'kujtë të 64. Po Hillary Clinton? E ku di u tani? Po pëse nga i the Michelle Obama, nësë nga i the atë Ivankën e Trumpit, apo? Po Michelle që gruaj e këti, sepse ne folëm për... Po edhe Ivanka gruaj e Trumpit është. Po jo, po ne folëm për Barack Obama. Dita e matematikës është lejkë të tani, mos ma hithë mam. Sot është dita e matematikës. Po s'ka le datë teba se ka njoj. Kapni një këshu, një tabel shumëzimi mësojeni, se duhet nga 21-4 ore. Sa bën 21-4 ore? 421. Ha, më mirë, ti vi rëndë si sa gjeni dot. Sot është dita e stërgjyshve. Për ju që jeni në chat, sa bën 19-4 ore. Dita e stërgjyshve. Sot. Shumë gjë. Paska ditën gjyshojmë sot. Është dita e shkëmbim e stërgjyshve, jo gjyshve. Po pra gjyshojmë. E stërgjyshve. Është bërë stërgjysh. Po. Po jo, e stërgjyshit tënd, do të thotë feston stërgjyshit, do të thotë kur është dita e nënës, feston mamas tënde, jo të mamas botës. Po çon si ka edhe mamas botës. Sot është dita e shkëmbimit të biskotave. S'kam biskota çon aty, okay, do të bëj diçan. Shkëmbon biskotat. Edhe vazhdon të jetë. Po jo, që dia që dita e grave të shkurtra, sot është dita e njerëzve të shkurtra. E njerëzve të shkurtër. Me të shkurtër. Të shkurtër, shkurtër, njerëzve të shkurtër. Pasë me më të shkurtër. Urime çuna. Urime shkurtër. Në minutë kur thua i shkurtër, nga fillon? Është 67-a. Si në 67-a. Do të një 67-a. Po kur ke lënë 67-ën e mbrapa. Anyway, sot është dita, unë do thoshë që është nata, po thonë që është dita e elektrikut. Si elektrikut? Është elektrikut, që të shohësh me elektrik. Po normal, nga që është nata më e gjatë sot. Po, është dita e elektrikut, s'është nata. Po kur është dita më qi. Po dilni për shembull sot në Tiranë, vini re diçka shumë interesante. Që është error fare, është bër. Edhe tani? Po, edhe tani është bër shumë është error koha. Tani vetë 25 ku dimë ne. Do të shkarkojnë ato red diku dhe edhe do bjerësh do binami, po jo këtu. Do bjerësh, filloj si u këtu. Në qika shto pa, në qik tani 2 pika punë e madhe, këto nuk është problema. Sa pika si ura mbi qelq. Po, nërni dhe ju një, këshu, një elektrik, keni elektrik? Elektritore kam pa. Blitz, kemi blitz telefonash që ka rritur teknologjia, plus që unë kam edhe te ora elektriku. Te ora? Te ora këtu ke elektrik? Jo dale? Ke elektrik te ora? E të shënë drit? Pa, e i zënë dritë, se po këtu që... Elektrik unë ja hedi nga këtu edhe kapje zogun nga anë atjetër atje, këtane, shikoje. Kurse po si lazer ashtu kurse e di që ka ndalë kështu do elektrik nata më gjatë e vitit çdo bëni këtë natë që është nata më gjatë e vitit unë do flaj që në 9:30 unë do bëj maraton filmin ha maraton filmin do të vinë atë që nesër është ashtu unë dhe s'kemi emision s'kemi obligime mëngjesi unë kam takim në orën 9 nuk po flas për ty duke qenë po flas për vetë ah okay se the kam obligime mëngjesi 19-4 orë jeni, atje. Oke, jeni të. Unë do, nuk jeti, t'ja fut në i loj, në i film, në i diçka që të shtyjnë natën, do me thënë. Dhe t'a flegjë unë pas taj. Që të shtyjnë natën. Dhe të qojmë, dikur e thorës 12-1 të drekës nesër. Apo duhem më parë, dhe të qojmë pak më parë. Po që, kur t'i jetë më kushtë mbakim? Kur të doj zemra, kur të doj zemra? Dhe të qojmë pak më parë. Kur të doj mushkria? Kur doj mushkria? Sot do t'ashjem natën më gjatë vitit, duhet t'ashjoni. Duhet t'ashjoni. Anyway, do u them shpejt çfarë ka ndodhur, që mos ngalemi te lajmet negative se ne jemi emisioni pozitiv, siç e dini. Ka ndodhur një kështu një gjuajtje masive në Prag, 21 dhjetor 2013, ndje, unë se dia, po shikoj këtu. Papa Francis deklaroi leje që të bekohen çiftet e të njëjtit e të njëjtës gjini. Në lajme të tjera ky ja bëri boom
pas javë të tëra me kështu me me si thon me termete. Ja bëri bumë ai vulkani në në Island. Po, vulkani Sundurnuk, Sundur. Sundur. Afër Grindavikit. Grindavik. Këtu zihen tër janë Grindaveca. Oh, po, po, po. Vetëm një. Vazhdoi lutrat atë si çuka thënë gjithmonë. Edhe gjërat e tjera, këto janë gjërat kryesore që kanë ndodhur, që të ishin kështu të kapni, mos të komentojmë negativisht, po këto janë gjërat që ekzistojnë. Unë them të shkojmë në një break të shkurtër. Shpejt e shpejt. Publicita. Edhe të kthehemi. Ikim 3 minuta, të kthehemi për 5 minuta. Në publicita. Publicita.